Ndalemi tani në një problem mjaft shqetësues për gjithë qytetarët, sidomos e shtuar më së shumti pas pandemisë COVID-19, ku reflektua njësër, po themi shqetësimesh të manifestuar më pas me frikë, me gjendje ankthi e tjerë e tjerë. Ke përjetuar në një ndjesi të tillë për në një arsye të... Po, kur kam qenë student. Se? Dhe në jam provime. Sinqert, në qoftë se po më pyet sinqerisht. Po, kam përjetuar, kam pasur probleme dhe mie me ankthin. Po si superova. Nga çfarë vinte e para? Si superova. Ore nga çfarë vinte? Nga studimet, Matilda, unë kam qenë. Kishën kështu absolut. Po patjetër. Të prish mesatar janë. Jo, e kalova me ujë, piva ujë edhe. Me ujë e kalova. Po. Unë nuk i besoj shumë kësaj teorisë se ankthi edhe frika apo gjendje të tilla mund të kalojnë vetëm me ujë, megjithatë shpresoj që mos jem gabim, detajet na i tregon në fakt ekspertja, psikologja në QSU-n Rosita Pustina. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, e kanë sinimi bashkë ndajemi bisedë e cila në për thënë vërtetën është një shqetësim më shumë për qytetarët. Në eksperiencën tuaj në QSU-n ndeshni shpesh me persona të cilët kanë probleme me ankthin dhe si funksionon kjo? Faleminderit për ftesën në radhë të parë. Sigurisht un punoj një nga shërbimet e mia është edhe urgjenca dhe aty përballemi përdit me gjendjen e ankthit. Mund të them që ankthi është një gjendje që i kap të gjithë në një moment të caktuar të jetës. Është një gjendje një shqetësimi tepërt, një frikë tepërt, shpeshherë irracionale. Ka raste që ne mund t'jemi anksioz përpara një provimi, përpara një interviste, që është një situatë shumë normale, por pastaj ka dhe raste të tjera kur gjendja e ankthit mund të na shoqërojë mbi 6 muaj dhe të ndikojë në aktivitetet tona të përditshme, në jetën tonë të përditshme dhe në të tilla raste duhet trajtuar sepse kemi të bëjmë me një çrregullim të ankthit. Sigurisht në urgjencë njerëzit janë të smur, janë të shqetësuar, mungesa informacionit i bën edhe më tepër të kenë gjendje ankthi sepse bëhet fjalë për shëndetin, çfarë do ndodhi tani me mua, kështu që megjithatë duhet të ndajmë pak kur janë ankthe momentale, ankthe para një provimi, ankthe emocionale dhe duhet të ndajmë një person që vuan në mënyrë kronike, pra nga çrregullimi i ankthit. Këto të dyta si trajtohen, pra cila është specifika që ju i drejton? Atëherë, këto të dytat kanë e para që zgjasin mbi 6 muaj. Kështu që atëherë kemi të bëjmë një problem, kemi disa lloje të çrregullimeve të ankthit, siç është ataku i panikut, çrregullimi i ankthit të përgjithësuar, mund të jetë pak hipokondria, dhe ideja është që simptomat e ankthit që shoqëron njeriu janë rrahjet e shpeshta të zemrës, djersitë e duarsh, ndikon në gjumë, ndikon në aktivitetet tona të përditshme dhe në të tjera raste pastaj duhet trajtuar. Ka disa mënyra trajtimit të gjendjes së ankthit, janë trajtimet pak më të shpeshta dhe më të shpejta që ne i bëjmë në urgjencë, janë teknikat relaksuese, që ka të bëjë me relaksimin e muskujve, ka të bëjë me pjesën e frymëmarrjes, mënyra si duhet marrë frymë, përqendrimi, sepse është një gjendje që ti bllokohesh, të bllokohen mendimet, je i papërqendruar, kështu që fillimi është e pjesa e përqendrimit. Pastaj kemi terapitë, që është terapia kognitive që ka të bëjë me ndryshimin e mendimeve dhe ristrukturimin e tyre. Është terapia behaviorale, që po pra flasim për në kohë më afat gjatë, që ka të bëjë me mënyrën e të sjellurit dhe ndryshimet në sjellje dhe ka të bëjë shumë edhe stili jetës që ne bëjmë. Personat që vuajnë nga ankthi është rekomandueshme që të ulin në nivelin e nikotinës, kafeinës dhe të kenë një dietë shumë të pasur me magnez, me drithra, perime, ujë, gjumi është shumë i rëndësishëm që të bëhen tetor për të rriturit. Më thëmë paka shumë, do të lejtë stajlë. Gjithatë, është e thjeshtë të identifikohet në një sy të lirë një person i cili ka pravuar nga çrregullimet e ankthit? Apo vetëm në rastet kur ai e thot me zë të lartë ankesën apo një shqetësim që ndjen? Jo, përgjithsisht personat në gjendje ankthi e shfaqin edhe në të parë, sepse kanë tendencën që mos të rinë të qetë, kanë djersitjen e duarve, nuk përqendrohen dot.
në punën e përditshme, është një gjendje që ti e shikon direkt. Kur ne shohim këtë person që ka sjellje të tilla, si mund t'i vim në ndihmë? Ka një ndihmë të shpejtë? Po, ka një ndihmë të shpejtë, janë teknikat e relaksimit që ju mund t'i sugjeroni që personi të ulet, nëse është e mundur edhe të shtrihet me shpinë, të vendosi dorën këtu te pjesa e barkut dhe të marrë frymë me hundë dhe ta nxjerrë me pjesën e barkut, domethënë kraharori mos lëvizi dhe në atë moment është ideja që personi duhet i thuash që të shohi pjesën e frymëmarrjes dhe personi e hiq mendimin nga ajo që ia shkakton ankthin dhe fokusohet te pjesa e frymëmarrjes. Matilda, jam me ankth, më merë për sipër. Jam me doktoreshën të një. Ndërkohë. Merë doktoreshën. Më pëlqeu shumë ideja edhe domethënë këtyre masazheve relaksuese. Po, çu reagon njëri me ankth? Jam me ankth. O Flori, po ti s'ke as bark, se se dallon dot as bark. Ndërkohë, doktoresha, nëse do referohemi pak periudhës së para dhe post pandemike, si kanë qenë rastet e reflektuara pikërisht në urgjencën e QSUT-s? A ka një shtim të numrit të pacientëve pikërisht që vuajnë nga çrregullimi i ankthit ose nga këto çaste le të themi momentale? Tani, patjetër që po, këtu e fus veten edhe unë e para, njerëzit që unë njoh, familja ime, shoqet e mia, domethënë pa diskutim, sidomos pjesa e Covidit, sepse ishte një situatë e panjohur për gjithë ne dhe sigurisht që e panjohura shkakton gjendje frike. Ankthi është i lidhur drejt për së drejti me frikën, kështu që patjetër që kishte një shtim. Në urgjencë personat e dyshuar, pacientët e shtruar, si do shkoj tani me mua, çfarë do ndodhi, ti përpiqeshe për shkak të thoje që ti je okay, edhe nëse je me Covid, nuk je në atë grad që duhet të shqetësohesh, po sigurisht që thash frika është tepër e madhe në atë moment dhe është shumë e vështirë për ta menaxhuar. Por gjithsesi, ne kemi përdorur këto teknikat edhe patjetër që i ndihmon edhe i qetëson disi. Në fakt, teksa ju po bëni një rezume të gjithë asaj çfarë solli pandemia, po fat keq ka pasur raste të cilët nuk e kanë superuar dot gjendjen e tyre anksioze derisa kanë përfunduar me momente fatale të jetës së tyre. Pra ka jo pak raste janë pasqyruar që për shkak të ankthit dhe gjendjes psikologjike të tyre kanë humbur jetën duke ndërmarrë veprime të ndryshme. Sa vështirë bëhet kjo për ta kontrolluar, qoftë individualisht një person që vua nga ankthi, po qoftë edhe stafi mjekësor. Tani, kjo pjesë është pak më e vështirë dhe më e thellë realisht, sepse një person që ka një ankth shumë të rënduar, ne si psikolog mund të aplikojmë edhe teste, është testi ankthit i Bekut, që është i standardizuar për në Shqipëri, dhe ne mund të bëjmë një matje të gjendjes së ankthit. Në momentin që ne shohim një gjendje ankthi shumë të lartë, ne kemi të drejtën ta referojmë për mjekun psikiatër, ku ai mund të marrë edhe mjekime. Por gjithsesi vetëm rastet ekstreme që kanë ndodhur janë disa raste që edhe nuk i parashikojmë dot, realisht, sado nuk parashikohet sepse nuk e shpërfaqin këta pacient gjendjen e tyre, pra është një gjendje e brendshme që ngarkohet edhe bëhet edhe më e vështirë për ta identifikuar. Jo, e shfaqin, por ti nuk është se mund ta dish gjithmonë deri në çfarë limiti mund të shkojnë. Doktoresha, nëse do të referoheshim pak edhe grup moshave, duhet bërë sigurisht kujdes kur vjen puna tek fëmijët. Në shumicën e rasteve, fëmijët ose adoleshentët, në shumicën e rasteve janë pikërisht edhe këto grup mosha që shfaqin probleme të tilla. Me thënë të drejtën, këtë pjesën e statistikës dhe të fëmijëve nuk e njoh shumë pasi ne nuk përballemi shumë me fëmijët. Unë jam tek urgjenca kryesore dhe merrem kryesisht me të rriturit pasi fëmijët trajtohen në pediatri. Por sigurisht që e njëjtësh edhe për ata, pjesa e ankthit. Por mund të kalojmë edhe tek adoleshentët, që bëhet fjalë për një grup mosh 16-18 vjeçar, po, cilët ankthin e pritën gjithë ka shumë raste që vinë studenta në gjendje lipotemie, gjendje ankthi, pasi kanë qenë para një provimi apo kanë dhënë një provim. Është një situatë që jemi ndeshur realisht shpeshherë. Por nëse do t'i referoheshim pak ndonjëherë natyrës shqiptare që për çdo sëmundje ka një kurë që e di vetëm ai. Ka raste që ka njerëz që vuajnë nga pagjumësia, që mund të jetë një pjesë se si shpërfaqet, le të themi, çrregullimi i ankthit. Dhe në raste të shumta që kam dëgjuar, përdorin kokra pa recetë nga mjeku. Kur them kokra, i referohem kokrave të gjumit. A është e sugjerueshme kjo për ta luftuar pikërisht këtë problematikë? Jo, nuk mendoj. Unë, ne psikologët nuk hym tek pjesa e ilaçeve, është më tepër thash fushë e psikiatrit, neurologut, te pjesa e gjumit,
por mendoj që kokrat i laçet duhet jenë gjëja e fundit. Njëri ju duhet përpiqet, duhet vendosi një regjim për veten e vet dhe duhet marri pak në dorë veten, le të themi që të di të kujdeset dhe të bëj ato tetorët e gjumit që është rekomandueshme. Nuk mund të vendosë regjim, unë do flë në këtë orë dhe do zgjohem në këtë orë. Është pak edhe çështje mindseti. Mindseti është kaq strikt ndonjëherë, mundemi ne të realizojmë këto, nëse futemi, sepse edhe psikologjia ka një dimension të gjerë, fakt interpretimi. A mundet në kushtet ku jemi, po themi që ka kriza të mbartura, ekonomike, sociale, shoqërore, kulturore, etj, etj. Mund të arrim ne ta kontrollojmë veten deri në këtë pikë se të vendosim pra detaje dhe prioritet veten tonë? Ndoshta jo gjithmonë, por e mira është që njeriu të luftojë për veten e vet dhe të di çfarë i nevojitet, çfarë i bën mirë, sepse në fund të fundit gjithë njerëzit mund të kenë probleme, gjithë mund të kenë shqetësime, po është kujdesi ndaj vetes është diçka shumë e rëndësishme dhe të gjithë duhet ta kemi prioritet. Mendimim personal. Mirë, patjetër, ne këtu për të dhënë edhe një opinion personal, edhe pse jo le të shërbej ky edhe si një mesazh edhe për qytetarët që na ndjekin. Dhe për ta përmbyllur ndoshta doktoresha, cilat janë disa këshilla praktike për gjithë ata që ndoshta janë të papërgatitur dhe që ndoshta në një të ardhme mund të përjetojnë një krizë ankthi, një panikë të tillë. Cilat mund të jenë disa, le të themi, teknika shumë shkurtimisht për përballimin e një situate emergjente? Okay, teknikat janë pak a shumë ato që përmëndëm dhe më përpara, teknikat e relaksimit, që kanë të bëjnë me relaksimin e muskujve dhe me frymëmarrjen, si që thash, shtrirja me shpinë, vendosja e dorës, duke marrë frymë më hundë. Pjesa e dietës ushqimore, shumë e rëndësishme, të evitojnë nikotinën, kafeinën. Kafja është një gjë që na shoqëron gjatë gjithë kohës, kështu që personat që e shohin tendencën që mund të bëjnë nga ankthi, është e mira që ta ulin ose ta evitojnë fare. Magnezi, ushqimet e pasura me magnez, me drithra, perime, pjesa e lifestyle-it dhe pastaj në momentin që ata e shohin më të nevojshme, pse jo dhe terapia me psikolog, që është terapia që unë përmenda kognitivo-behaviorale. E qartë. Faleminderit shumë që ishit me ne. Faleminderit edhe juve. Faleminderit, faleminderit, së bashku. Faleminderit. 7:58 ora, si fluturon. Po, dhe duke marrë parasysh edhe këshillat e doktoreshës, unë them të shkojmë pak në reklama dhe ne të bëjmë një kështu mini terapi për të relaksuar. Themi shpejt, mos u largoni.